Și Reuters, Rixoi, që është urgjente që kuvendi Kosovës të ndërmerë vendime dhe të kërkojnë nga qeveria që të tërjek një vendim absurd për të rivarosur eroin kombëtar Isa Politini jashtë Kosovës. Kjo flet për pamaturinë e ekzekutivit të vendit, të cilët me veprimet e veta po fyen jo vetëm të gjallët, por edhe të vdekurit. Besoj se në këto dy dit opinioni mbarë në Kosovë, por edhe jashtë arsytoj mjaftushëm pse eshtrat e heroj duhet të varosen e boletin. Duke filluar nga fakti se kulla dhe vari i hapur në oborin e shtëpisë të tij jon testament që ruan kjo kullë ndër breza dhe simboli luftës son kundër të kurjes së territorit dhe luftës për çlirim, e deri tek realiteti sot të mihidhur kur ende 15 vjet pas luftës së fundit në Kosovë, nuk jemi zot të shtëpisë në shtëpinë tonë, flet për faktin se kjo qeveri ka dështu. Heronjet kombëtar si Isa Politini, e me pas Adem Jashari, Luane Shkelzen Aradina, Izahir Bajaziti, Emira Grohe Burra të rendër Shekuj, meritojnë që të paktën të prehen në paqe në dheun e Kosovës. Për këtë luftuan dhe për këtë rol. Lojrat e ekzekutivit, ku për ditë, po me këmbët vullneti qytetarve të Shumicës dhe ku për dit po i nënshtrohen diktatit të pakicës, flasin për mungesën e vizionit për ndërtim të një shteti modern, ku respektohet kushtetuta dhe ku sovraniteti vendit nuk falet për dit. Me këtë rast, për mes folklorizmit patriotik, po mundoheni të mbuloni dështimin e radhës për të sjellë si shtet brenda teritorit të shtetit. Të gjithë po i dinë arsyet e këtij vendimi, e i dini edhe jo. Unë e thras këtë kuvend që sot të reflektoj dhe të kërkojmë si institucion ligjvënës nga qeveria e vendit të tërjek vendimin e marrë dhe të veproj konform kërkesave të qytetarve ku vullneti i Shumicës e përcakton. Ju zotëri, të cilët edhe sot po mungoni, nuk keni të drejtë të silleni si pronar të Kosovës dhe nëse përkundër vullnetit të Shumicës së qytetarve të Kosovës, rreth 1 kilometër prej Prishtines e vendoset bustin e Milosho Biliqit, atëherë gjejeni guximin brenda vetës dhe varrosni në eshtrat e erojt kombëtar në Mitrovicën e ti, në Mitrovicën e Kosovës, e cila nuk është veç e qeveris dhe nuk është as pak e qeveris, sepse nuk pëmbrin me eshtri sovranitetin dhe integritetin atje, dhe me dhe qëshor në ditën e lidhjes së Prizrenit pak të një herë veproni si kohi e Kosovës.